Në Universitetin e Sant Gallenit në Zvicër, gazetarja dhe redaktorja radio-televizionit publik të Kosovës, Ramize Murtezi-Shala, mbajti një ligjërat ku foli për situatën në mediat kosovare, për fenomenin e lajmeve të rreme ose fake news, për temat të cilat trajtohen në emisionin Udhve dhe për librin Unë e përdhuruara. Të pranishmit u interesuan më shumë për raportet media politike në Kosovë, mos ndëshkimin e krimeve të luftës, sidomos përdhurimet gjatë luftës dhe neglizhencën institucionale në këtë drejtim. Në këtë universitet prestigjios, ndjekin studimet shumë të rinj nga Kosova. Gazetarja Murtezi-Shala është ftuar nga Asociacioni i Studentëve Shqiptar që funksionon në kuadër të këtij universiteti.